Me sloganin e tepërt është, VMRO DPMN-ja para qeverisë protestoi duke kërkuar gjithë të parakoshme parlamentare. Premnovu edhe gledame kako nasha ta Makedonia se razgradua kamen po kamen, natopena so stradanja, so beskonečno očekanje i da, premnovu e, premnovu e! Pasi foli nga asfalti, si që tha si një prej mira qytetarëve, kur u ngjit në skenë, kreu i partisë Kristian Mickoski kritikoi pothuajse për çdo sferë. Qeverinë e quajti kriminale dhe tradhtare. Për propozimin francez për zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë, tha se është bullgarizim e këste i Maqedonisë. I kërkoi kryeministit Kovacevski ta refuzoi, e nëse qeveria e sjell marrëveshjen jashtë kuvendit, siguroi se qeveria ardhshme e drejtuar nga VMRO-DPMN nuk do ta respektojë dhe zbatojë asnjë pikë. I sakam ushtenash kada bidam jasen. 80 prateni ka 2 tretini menuat ustav. To a zavisi od VMRO DPMN. Doleka ja sum predsedatel, nema da se smeni ustavot za da bidat bugarskite baranja delo nego. Dha edhe këshilla se si do të duhej të ishte përgjigjur Kovacevski ndaj shakas të Ramës që e quajti kryeministrë të Bullgarisë përëndimore. Samo trebaše da mu se zavrti i da mu kaže, gospodine Rama, vije nitu razbirate geografija, a ušte pomalku istorija. Ova je moja ta Makedonija! Ova je moja ta Makedonija! Gjendjen aktuale i quajti gjenocid ekonomik, ndërsa shtoi se paaftësia e qeverisë ka shkatruar standardin e jetesës. Ovo je mnogo važno, da predupredam deka ne čeka jedna od najteškite zimi dosega v ovije 30 godini nezavisnost. I s ovakva nesposobna vlast, lekot ne je paket merki, tuku izlaznost se izbori kako jedinstveno rešenje za sloboda na narodot i za sloboda na Makedonija. Tha se kjo ver do tjetë ver protestash, nërsa për shqiptarët kishte kërkes të veçant. Gipovikuam naši të sograjeni Albanci, morame zajedno da se izborime za podobro zajedničko utre. Zarem kje dozvolite duji da bide gazda na vašite životi. Nëse s'ka marrëveshje për gjetjet parakoshme, Mickoski pralajmëroi se do të ketë blokadë të plotë në kuvend, rrugë dhe institucione.